Aktoria Scarlett Johansson ka zgjidhur problemi me kontratën që kishte me kompaninë Disney për filmin e saj Marvel, Vjusha e Zezë. Aktoria paditi Disney në korrik me akuzën se kishte shkelur kontratën duke e transmituar filmin në platformën Disney Plus, kur filmi po jepej në kinema. Kjo gjë ka përgjysmuar fitimet e saj për shkak se filmi nuk u dha ekskluzivisht në kinemat amerikane, por Disney e kundërshtoi duke thënë se kishte respektuar kontratën me Johansson. Filmi Vjusha e Zezë doli në kinema në 9 korrik dhe ka fituar më shumë se 378 milion dollar, kurse në platformën Disney Plus, që kishte çmimin prej 30 dollarësh, kompania fitoi 60 milion dollar në 20 ditët e para. Përfaqësues të kompanisë kanë deklaruar se mizprisnin të punojnë me aktoren në projekte të ardhshme, por edhe Johansson tha se ishte e lumtur që kishte zgjidhur mosmarrveshjet e saj me kompaninë dhe se me zipriste bashkëpunim të mëtejshëm. Johansson kryeson të listën e revistës Forbes për aktoret me të paguare në bot në vitin 2018 dhe 2019.